gjykata themelore në Prishtinë, departamenti për gjithshëm, në emër të popullit shpall këtë gjykim. Në bazë të nenit 365 të kodit të procedurës penale, në prezencë të palëve, mori këtë gjykim ndaj pandehurit, Glauko Njuca, me të dhënat personale si në shkresat e lëndës. Gjykata vendosi që të lirojnë nga akuza, për shkak se ka përdorur armë në kundërshtim me ligjin e zbatushë për armë, në atë mënyrë që me datë 10-8-2016, rrethore 15-20, gjatë mlidh mbajtës së mlidhës në zyrën C, 301, kati 3, në salën e Kuvendit Kosovës, ku këshin marë pjesë, kryetari, Kuvendit, dëshmitari, Kadri Veseli, dëshmitarët Adem Graboci, Ismet Beqiri, Sabria Miti, Paleka, i Valdete Bajrami, Slobodan Petrovic, ndërsa ka qenë pjesëmarrës edhe i pandehuri Glauko Njuca në cilësinë e deputetit, që ka hedhur gazdë të sjellës në sallë. Me qërast, qëndrimi i pjesëmarrësve është pamundësuar nga tymi që ka shkaktuar gazi i lotë sjellës, dhe të njëjtit janë të detyruar të braktisin sallën. Me qka i pandehuri kishte për të kryer veprën penale përdorimi armës apo mjetit të rrezikshëm nga neni 375, paragrafin i KPRK-s. Gjykata, konform neni 363, paragrafin 1.1.3, të pandehur në liron nga akuza, për shkak se në pajtim me rrjedhën e procedurës penale, nga provat personale dhe materiale të vlerësuara nga gjykata, nuk është provuar se i pandehuri ka kryer veprën penale për të cilin akuzohet. Për dispozitivin e dytë të akta akuzës, pengimi i personit zyrtar nga neni 409, paragrafi 1 KPRK-s, refuzohet akuza, sepse kodi penal për veprën penale, si pas këti dispozitivi, përcakton dënim me gjobë dhe me burgim dhe në 3 vite burgim. Me qenë se, si pas atë akuzës, vepra penale është kryer me datë 10-8-2016, e njëta vepër është parashkruar me datë 10 gusht të vitit 2022. Pasi që, lidhur me këtë vepër penale, gjykata ka konstatuar se ka arritur parashkrimin absolut në pajtim me nenin 106, paragrafin 1.5 të KPRK-s. I pandehuri lirohet nga shpenzimet e procedurës penale dhe paushalli lutësor, dhe këto shpenzime bien në barë të mjeteve buxhetore të gjykatës. Në bazë të nenit 367, paragrafin 1 KPRK-s, pas shpalljes së gjykimit, gjyqtari vetëm udhëzon palët për të drejtën e ankesë. Pra palët e pakënaqura kanë të drejtë ankese në afat për 30 ditësh nga dita e pranimit të këtij gjykimi. Gjykata do të jap një arsyetim të shkurtër për gjykimin e marrë, për pikën 1 të dispozitivit të këtij gjykimi. Ashtu që pas analizimit të gjitha provave personale dhe materiale që ka pasur në dispozicion, gjykata ka konstatuar se nuk është vërtetuar gjendja faktike se në dispozitiv të gjykimit. Ashtu që mungon vërtetimi për sekuestrim të sendeve, me të cilën gjykata do të vërteton të faktin se i pandehuri ka kryer veprën penale për dorimi armës nga neni 375 paragrafi 1 i KPRK-s. Po ashtu, nga deklarimi dëshmitarëve në seancat të shqyrtimit gjyqësor, asnjëri nga dëshmitarët në dëshmitë të tyre të dhëna se cili për tyre, nuk e ka inkriminuar të pandehurin si kryes të veprës penale që i vjet në barë. Arsyetimin e plot do ta merrni në gjykimin e përpiluar brenda fatit ligjor, prej 30 ditëve siç përcaktojnë dispozitat e kodit procedurës penale. Faleminderit.